Adam. Nu știu. Do priste pasa do jet zori direct. Nga. Ai cupton de care cupton? E cupton ca ai de zori. Atură, atură, atură. Atură. Bushëllime. Falënderit. Je të hanë TikTok-u ju, im falë, se unë nga që smërë vesh shumë, që e telefoni, jem smërë vesh të ato zhanë. Jo TikTok-u i se shanë. Bedri e bushën, bedri e bushës, si jam mori jetën burri vetë. Jo 100%, 1 milion përshin, bedri e bushën më vrau burri. Do t'i lutëm shtetit shqiptarë, policisë shqiptarë, të zbordi qështje. Do t'i lutëm të zbardhi qeshtjen, do t'i lutëm kanaleve dhe rjetit televizorit, mos më anëzini ftyrën, mos më aranoni me rjetet sociale me TikTok. Motrën ma vrau burri. Në qa kuptimi? Do t'i lutëm, priti minutë, do t'i lutëm shtetit shqiptar zbardhi qeshtjen. Se në qëfë se nuk dhe të zbardhe qeshtja, unë fëmijit nga martu babanizat vjeshtë kom fëmijit e rritur. Do t'u ushqet gjithve, me ushqim, se unë di se jetë një shtetë që gazeta dhe në ushqim. Unë dhe të ushqe ju në qëfë se nuk më zbardhe qeshtja motrës. Ashef makinën në metarga greke. 17 vjetë të rrugë të rrugëve Evropës. Si e zbuluat që e vrau burri? 23 vjetë martes, 23 minutat bardha me atë burri nuk i ka pa. Në gjërë rjetët sociale se ajë burri nuk ka qënë dënu, ajë veç burrëve ka qënë shish në Dibër, në Francë, në Zvicër, në Katërënd. I kom një patë e mesat që që një mothë, ajo që një mothë jasaj. I kom mrenë, unë jam mrej, jam në shumë me emocione. Ju ishte ankuar? Jo, me një shtator, kom erë për të pa nonën se në pëse një paralizë nërvore, i patë blie gruja eme një dhorat e jeshove ke shpia, më për qafoj, në më tha, uaf di ha, a nuk i kom mirë punë me zhemolin, thë rruaj bede, si pëdoshin bede, ka pasem një gjishës. Kur i kep qënë e regullë të thërët me atë burë, tha në unë shartë që të thomu ti, tha kur unë një jetë të këmë qënë me tonë. Një jetë tonë me dhonë, nuk ka pa ditë bërë dhe i vajtë. A i e kërësë nënë të dhe kur ishte burë? Uërën, a jënë burë, me di i fjallët. A di shartë kërkuni, shkuni kështeti. Kusht pëndoni që hapja të TikTokën? Mos e ka mëra i vetë? Nuk di zhanë, nuk merëm shumë me TikTokëa. Dhe akëm shef shtetit morë psikologë se i të një shtetë demokracie. Shtetë grekë me demokracie me ligje. Të morë psikologë, të morë fmi, të shëja që se cili, shdo kam, shdo këpuz, shdo kam ne vetë. Edhe shdo të kërën që se kërko shteti hol hol. Shëtë zhanë, i lutëm shtetit, kam besim ke policia. Pra në s'kom vepru. Shë vetë vrarë Po e ka shenja dhune ka ma ka... Vlajim, Tori e ka dhonë se s'ka shenja dhune, do të ndjirë një dhe njën nga barri. Unë jam këshirin, unë jam në zirë bushi. Ka shenja dhune. Ku i ka patur? I ka pas këtu edhe këtu. Po tani vlaj, kom vlajnë, motra, me bia e bia, bedrijes, i kanë zhë dhe thonë, pashaj që amë ka bëzhemoli, ka thonë qunit motë. E kanë morë si kur e kap këp një lecë këtha ka kap që e që një motë. Më thotë mu, më dëftonë mu si dajësët. Tha ka kap, mamin si lecë, ka ka hithë maqinë, këmi shkua në dushë të vritemi. Nuk ku merë në vra, por mani lavë do këthënë, dhe të ushqe shumë ju gazetarve, por nuk më zgjidhi shqeshtjene a motërës shtetit. Oja e arrestuaj me shku në litarë, unë në kjo minë gopë në taho, a gupton. Ato në gopë në veshë e di unë, Falem dhe e që këni erë, pak respekt, ka shatin e fmive se adisht dhe thot, kanë ngell jetima, se jetima kanë qënë për babë për herë, sëtë kanë ngell në për mamë, për nanën, sëtë po diskutere me vlazën dhe emë dërë, se emnin, kom pas një babë kapidon, ka lanë 4 kapidon në mrapa, nuk i lanë fmijit motel në disë rukë, ma dhe se atë e në fmijit 3. Kush ka greku, kush ka italiani, kush këtu, kush a ne, nuk dhe lanë të simbri ka shetë bu, por... Ta kja është njëftimë i të zërinë, premen.